Kur fjala vjen tek muzeologjia në Shqipëri, është e pashmangshme të mos sillet në vëmendje arkeologu dhe albanofili francez Leon Rey, i cili ardhur në vendin tonë në kuadrin e një marrëveshjeje specifike në vitin 1923, la një trashëgimi studimore të konsiderueshme në lëmin e arkeologjisë. Më 27 gusht 1887, lindi arkeologu Leon Rey, i cili drejtoi misionin francez të gërmimeve në Apoloni, ku për herë të parë u përdor metoda e fotografimit nga lart i rënojave antike me ndihmën e avionëve luftarak. Objektet e gjetura në kuadër të këtij misioni, i cili zgjati për 14 vjet me radhë, u vendosën në muzeun e parë arkeologjik të vendit, të hapur në Vlorë, pikërisht në godinën ku Ismail Qemali mblodhi qeverinë pas shpalljes së pavarësisë. Ekspedita e Apolonis u zhvillua mbi bazat e zbulimeve të mëhershme të arkeologëve austriak, Prashniker dhe Schober, gjatë luftës së parë botërore. Si rezultat i kërkimeve, Rey ka lënë një trashëgimi studimore shumë të madhe me një sër librash, siç janë Guid për Shqipërinë me një hartë të rrugëve hyrëse dhe hartë rrugore dhe planet e Shkodrës.